Troj demokracia. Përshëndetje të gjithëve. Ne ndodhemi këtu në zyrat e degës së Partisë Demokratike në Gjirokastë, te zyra e kryetarit. Këtu është gjithë shtabi elektoral i gjithë qarkut të Gjirokastës, ku shikojmë mbrëmjen e të gjithë votimit në të gjithë qarkun. Për qarkun foli deputet Sheu. Unë do flasë për degën e Gjirokastrës, e cila ka 4 qendra votimi, një në Gjirokastrë tek Pallati Sportit, një te Ure Karnikit, një në Lazarat dhe një në Libov. E kemi bërë këtë për të qendruar njërës dhe sa më afer, që njërës dhe kenë mundësinë e shprehjes me vot, dhe për të kryat kushtet që të shprehen me vot, sa më afer vend banimit të tyre. Janë hapur që të 4 qendra votimit në kohën e dur, votimi shkon shumë mirë, kemi një prishmëri shumë të lartë në rrethin e Gjirokastrës, në qarkun e Gjirokastrës. Ne do të jemi kurdo herë në kontakt me mediat që kooperojnë në Gjirokastër për të dhënë hapasapi të gjithë rezultatet, të gjitha përqindjet sipas orëve të votimit. Mendojem që do të jetë një votim shumë i gjerë, shumë i madh, si asnjëherë tjetër në degën e Gjirokastrës, po dhe në qarkun e Gjirokastrës, do të jenë mbi 67% të anëtarëve të Gjirokastrës mendojmë të shprehen për këtë referendum, sepse të gjithë e kanë marrë një vlerësim për antarësinë e Partisë Demokratike, që antarësia e Partisë Demokratike ka në dorë kryetarin, strukturat e të gjitha me radhë për të shprehur me votë. Ky është një risi që ndodhi pas datës 11 në Kuvendin Kombëtar, e cila i dha fuqi antarësisë dhe i hoqi fuqia kryetarëve, duke filluar nga kryetari seksionit, grup seksionit, degës, deri tek kryetari PDSH-s. Prandaj ne duhet ta konsiderojmë veten si shërbëtor dhe njerëz të caktuar nga administrata, na votuesit e Partisë Demokratike, jo njerëz të emëruar në administrata. Dita, gjithve, dita. Dita. Mirë, të jemi dhe që së nëvi dhe gasa i të ditë, të shëritos së nga gasa. Faleminderit.